Mrekulli, mrekulli, është të flesh poshtë kësaj guverte. Është njësoj si të flesh në krahët e saj. Sot po e zbukuroj këtë ditë me këtë jorgan gjithë ngjyra, të bërë nga duart e mamas time, këtu e 36 vjet më parë. Mama ime ishte rrobaqepëse dhe me copat që ngelshin bënte jorgan, jastik, çanta e tjera tjera. Gjithë këto vite kam pas dëshirë që të ndaja me nënën time gëzimet dhe hidhërimet. Kisha dëshirë që të tregoja për jetën time dhe për fëmijët e mi. Por iku ndaj nesh shumë e re. Thjesht desha ta ndaj me ju, mikesha, këtë kujtim. Më mungon shumë, ma. Të dua pa fund. Këto janë ato kujtime që nuk harrojnë kurrë, kur thonë që mjerë ai që ikën pa harroj gjithçka. Unë them se nuk harrohet kollaj, sidomos prindrit dhe çfarë ke për zemër nuk harrojnë kurrë për mendimin tim. Unë gjithmonë i kujtoj edhe sot me thënë të drejtën duke i bërë video këtij jorgani nga duart e arta të nënës time kam qarë me thënë të drejtën shumë, shumë. Ju uroj gjithë të mirat dhe mirupafshim.